Përshëndetje, miqtë e mi dhe miqtë e po takohemi sërish këtë të shtunë pra me emisionin Kuzhina Jonë. Kemi ardhë sot në Prishtinë, pra jemi në Prishtinë në fakt, sepse si kemi ardhë, këtu jemi, dhe do të ndajmë një recetë bashkë për juve, pak më ndryshe, edhe kjo është tradicionale, por të shohim se çfarë Halidja ka vendosë për të na gatuar. Kemi ardhë te zonja Halide Sadiko. Faleminderit, Halide, që na ke pritë. Mirëse vini ardhë. Gjithmonë jeni të mirë se ardhur në familjen time. Shumë faleminderit të dashur që gjete kohë edhe do me gatu diçka për neve. Çka do me gatu, se po shoh diçka atje interesant, po nuk po e dim çka. Kam vendosur me pregatit për juve, për emisionin e juaj, një krelan me mirë mis, në të tjetë është me mirë të kombinu. Është mirë misri edhe mirë gruri. Për këtë recetë na duhen 3 vezë, na duhet kaso ose jogurt, vaj, mirë misri, mirë grure, shmand, djath i grirë në copa, në të një plurë për pjeki ose pecim, sosam edhe pak krep. Edhe vez. Po, A me vezë, mbushje mrena? po, është me mbushje, ka 200 gram spanaq. Spanaq. Si pas dëshirës dy kushe qëtë dhe qek treja, po, unë kështë vendosin Po, me kështu babi jonë, vendose. po. Mirë, ta shofim pra se si po na del, ma shumë pas ka grur se sa mjel mizria, po? Vërtet këta më duhet për pak një ashtu tepsis edhe ta i këqyri në bazë trashësis apo bëhet sa duhet pa jo se me të thanë drejten e bëjnë tepsi pak ma të madhe sa të vendosa për ju me bëjnë tepsi pak ma të duhet e të shohën tash bazë Se ke planifikuar që unë e marrë diçka me vitin, a? pa tjetër Shifë, shifë, qëfar të psi e të vogële ka planifikuar. Mirë, të shovim pra se si puna del, po nisim pra dal ka dal, me përbërë se të i hedhë dhe të bisedun. Sa bukur edhe i ka bërë, ka të shifë me qëfar e në bukra këto. Edhe tri vezë. Ka diçka që i kemi bakrita. Pra tri vezë. Halite, ko ke pësu këtë recetë? Me të thonë drejtën, një motër e kam në Macedoni dhe një të martume. E atje i bojnë do shqime pak ma ndryshë se na dhe për gjitha qaj ka buaj, jo kjo më ka pëllqy mas shumë, dhe më ka duke pak ma interesante. E bojnë edhe ka na. Ka shumë që e bojnë, po se di, ajo dhe që ishë nashta më duke t'i bojnë shumë ma mirë se krejt tjera motra. Ka do namës ma shumë duke. Edhe në krypen. Ta është krype Himalaje dhe po bënë edhe krype Po. thjeshtë. Nuk s'pish punë. Sa pati krip këto? Këtë patë një luge gjysë, po në të më pas parasysh që ta është e ka ma pak. Po. Edhe logarita pak. Luge mesme, një luge Po. mesme. Një luge mesme. A ka diçka që ke trashëgu nga nana, ndonjë recetë që ti e gatun me qef? Më të ndrejtë, në kretë më thënë që jem shumë marakle dhe shumë i pregaditi. Gjitha ushqimet ju mundu mi marrë pejlanës, nana e ka marrë pej qyshës, ta është normal të trejat, po ka mundësi ma shumë, pej internetit me marrë, anë e kretë ato qka i kom trashegume. Do pej nanës, do pej qyshës, do pej vjeres, do qashtë. Kur thët kjo këto trejat, unë nuk e kam idejnë se sa konsideron trej kjo, në ashtat për 15 vjeqaret po fletë, se ti vetë që e kere, kështu që se kam idejnë, Ku po e qetë? Po këtë pjanë në gjeneratet e jato një spi vajzave të mija. Pra, sa për mi ke? Unë kam dy vajza. Kam pasë 4, 2 ditë, po 2 kam ditë, dy vajza i kam gjalla. Qofshin me jetë Falë gjatë, dhe dashur. shumë. Jam shumë i lumë tërë që i kam. Uroj që të Besoj. keni jetë gjatë të bajnë gjithmonë mundje krenare. Po, falë dhe shala po shika. Ashtë një jetë mirë me ta. Kanë mësu vajzat diçka? Janë të interesu me shfar mosha Po, është kanë ato? shumë janë të interesu me 22, 21 që kanë Që nga vajzat, rritë po. taman për me nisë vesh me Po, me gatu. thonë drejtën në pjesë jakë misë me punu, ma pak pregadite, dhe zakonisht punën e kam mas dite, edhe më vjen shumë pak në pregadit, për me nxeste së mundë në shpite me bo. Edhe ato zakonisht qika, të i vojnë shumë i cene kohës. Shumë mirë që Mirë, kanë janë të mësu. interesu me, nëse dojnë mundën me mësu. Po, Si ati kanë, jo është për meje, po dhe për tjerave. Emisioni jo, për shembul, është shumë e shikum. Mune me marrë gjana të reja me mësu, me kanë mundësi, ma shumë. E na për para e me kam pak më ndryshe, se vishë nëna gjyshja, ose për halë, për që a kemi mësu.
është dash me u përcjell, e ke pas edhe ti një libër ashtu kur ishim ushim me shitat? Po, edhe kam. E ka që një sëtë vika të libër e kam e vej. Ka qenë kohë ndryshe, kur me zi sprit që me marrë një recetë dikun, edhe me i shkru, e me i rujt aty. Kanë edhe dash me i lutë shumë, me në edhe në qatë recetë. Bile, për para e kam pas një farë strategjie nga një erë që një përbërës nuk ta kanë tregu. Me dështu. Me dështur e gjitha dhe me dalë që më të mirë të jemi ne. Nësë po më është një atë qëllu si onë. Shumë e vërtet. Qka ma me e ndje gatun prej nanës që e ke trashëgu? Cila është ajo që her pasire ty të mërmalli? Pite, për kanë drejtë në nana për i ka bërë shqimet, e kom fjallën po dhe në shkohëri më kam po dhe masë jëmë artu, masë jëmë rritë. Në borë për jëmë hikur ka pregatit nana dhe që e kom një atelën, edhe shumë më kam marmalli me një që atelën e ushqimit nanës. Nana nuk jetan ma, po i ka bërë shumë të mira ushqimit. O kane, kështu kane njoftëne për pregatitit ushqimit, i ka bërë shumë mirë. Ku e rritje në cilën? Unë jam rritë në Shalë Bajgores. Bjesh kem rritë dhe 25 vjetë, kërë i martu të në në qytet, Mitrovic, e ta shjetojmë të. Sigurisht është përdur edhe klyni për para, edhe aroma ka qenë shumë ma e këndshme edhe është për hapë. Edhe jenë kërëllane me një misri ma, nëna jenë kërë ka bakë, kretë tjetër e ka pasë, tjetër shije, tjetër se me bilmet, me t'ljupes, me kretjen kombi, jo. Ta është normal, janë me dhejme, ato s'po na i doron, ta është organizme, jemi nësë me këtu matlita, po na të me jombe. E hëdhëm edhe kosin edhe ajken. Kosin, ajken. Tani e hedhim djathin. Djathin fort, pra. Djathin fort, po. Da shtojmë mjëllën. Mjëllën e kërë, mjëllën e grurit. Mjëllën e misrit. Da të shohim gradualisht, apo bëhet masa. Pra nuk duhet shumë metrash, a? Nuk është mirë me kanë shumë metrash. Kjo, në qësh me qujtë, a me qujtë filhalle, a qësh me qujtë? Po, nuk e di, me thonë drejtë në najtëm kjela me mirë të kombinum, po tash, në të kosh e fatë në të mirë e nërë. Jo, por thamë për shkak që përbëhet shumë shpejt, zakonisht këtu përbëhen ma shpejt, edhe diqka, dheri sa të vlën qaj, po, po, në vërtit të mundë në shenë me qaj, me hongë, shumë e lejtë, edhe lejtë me pregati, nuk merë po, nuk është edhe shpenzime nuk ka shumë, po edhe shumë e sheshme, shumë e mirë. Më për vetin për qenë shumë, po me thonë drejtet qikat në hitë shumë nuk janë maraklit misrit, se për shumë e që a banë me misrit, onë e jam maraklit, po nuk më bjenë shumë rallë, bjenë me pregadit për vete. Vetë nuk më nëshme pregadit për një njëri. Po, dhe po stjepët, zakonisht kur janë disa dëshira, shef ku është shumica. Po, tjetëra, se të posta si nalë, ma gjithë mund anojmë fëmime, mja bo qefim për vetës nuk më nërë shumë. Apo mendon që shija po kultivohet apo është me të lindur? Unë nuk e di, menoj që kultivohet, se me të lindur nuk është, anë pejtë vogla kemë kënë një mënut që i kam jelon ushqimet. Krejtë që ka kemi hamën, atë shumë këm pas qef. Një vë nana nga kam su që ashtë të kur nuk është asë një ushqim që nuk, që kemi thona nuk e hajmë. I kemi hamër krejtë ju mënut dhe të qikat që ajo, po kur si e non stop prezent me tu ta një vind të janë të hjekë do është qime për listës vetë ato. Qefi jam i shkonë mi hongër kresi, si është qime tona nuk ka. Normalisht, edhe kemi, vërtet kemi kuzhinë shumë begat tradicionale. Shumë. Sepse janë disa ushqime që edhe janë trashëguë, pra ndaj edhe me emision, po kemi synimin që t'i ruim këto gatime, sepse si duket duke mos i përdorë të reja, të rinjtë, kanë me u harru, kështu që për mes emisionit do shta erë pas here trashëgohen edhe i përdorin edhe të tjerat. Shpresoj kjetë ashtu mos të harrujnë se me të vërtet ushqimet si tunat nuk parë, po më kara me punu në për restorane, jo që nuk janë të mira, janë shumë të mira, janë shumë, po se di pse malën e këtyn e tonave nuk ta jek asë një ushqim, në ashtu pse jemi rritë me tu, jemi eduku ashtë, nuk e di, ama unë do këtë si tonat nuk ka. Asë një është qëmë nuk është si joni. Këpe në punu në pjesën në kuzhinës? Po, kom punu në kuzhinë, po në zëtë të që punon, si
Si e kysh në krejt ato, po i shet gjanat që shumë anë që shpregarit. Po, normalisht, po. Ki mundësi me i provu. E këto të na ndryshe i bojmë. E bojmë krejt kyshe edhe më doket shumë të mire. Qka, vajzat, qka zakonisht gatuajnë? Janë mësu të gatuajnë me bruma? Po, kjo dy tapitet i banë shumë të mire. I banë nuk e ka problem, dhe të shumë edhe ishme shumë për dole, shumë zanati. E këto edhe mbërësirat i banë shumë të mire. Shumë... Kamë para se me punu, kam prega dit, të më kohë një më kam kushim, në nxesin e këmë banë në nxes, me ko, drejka me ko, këmë prega dit gjithë ose gjelë, ose pite, ose diqka. Tash njëri kur punon, ato nuk mundet me nxanë, që dikna me vetë, në thëmë, atër këmë pas punë ma shumë, për këmë rritë me i ba. Tash nuk mundet, se nuk e di pse ba koha kështë. Të në të koha më shkëm të nga, për të këqësh, apet këtë së mundesh me kry kur ke fundi ditës. Nuk e di pse. Pra për bërë si dal nga dal u përzien, po besoj që edhe pse ishim duke biseduar gjatë kohës me Alidën, e fatë miq se çfarë hodhi, këtu edhe do t'i tregojmë edhe në fund me recetë pra të gjithë përbërësit që u hodhën këtu. Dhe erdhi koha për ta lyrë tepsinë. Susami krejt në fund, apo? Susami përbërës. Pa cilin përbërës bën? Hahet, a ke provu në njerë? Po. Pashman, që dhe vaj me të tregu drejtën, kje ka sa si ma shumë, nuk ja qesë krejt, se më këtë shumë e ndëshme. Edhe pse mundon e vaj me marë pak matë mirë se vajat e thjesh, po prap është vaj. Pa. Edhe shman, dë mund është mos mi qitë heq, mund është me jogurt, tash pa qep, nuk më doke që është e mirë, dhe pa djath, më doke t'ja e pa të shijen matë mirë. Po që ratë mos ki qka i jetë, se kështë s'ka për bërës shumë. Pa. Pra eventualisht nëse dikush nuk e ka ndo njerin prej përbërseve, bën bashmat. E kom provo, mund është me e vitu me hjek, nuk është problem. Përveç normal duhet e mjëllit pa tjetër që duhet vezd, to tjera të mund është edhe mësë mja shtu të me. Edhe sasia që të rarsia, për afërse që shtu. Dikush i bën edhe ma trash, po me kanë me trash del e kurja përsi për qahët. Kur është me hullë, duke që del me e shkreft. Mirë, e përmende që motrën e ketë martuar në Macedoni, a ka dërpu ndë një recetë nga këtu atje, që atyre ju ka bo për shtypje? Po, flinë me rëndë. Flinë me rëndë, asë këshim bo flinë? Jo, ata flijat i këshim bo, për këshim bo me garu që që qesin një pëtë, si peta peta, si rëndë rëndë është, jo si kur ka ne i boj me po. Pilushë si qesin rëndë. Jo me vija, po, komplet. Po, komplet. E ato e ka që u atje, tash thot kur vina të këshia të bëhen bashk, edhe pregatit në bashk, bëjnë flijat, se të ashtë që të kënë njërë me të si vetë, pakis. Hajde për bëjnë apetë si për Kosovë, flin. E thot vetë e bëjnë harqin, tamazën e këto krejt, edhe bashk të njënë, si pas traditës tonë. Tani pra po e fut në fur Halidja, edhe po presim dërisa të piqet. Pra fërsisht e ke idejnë sa 20 minuta, 170-175 gradë. Dhe e këshyrëm gradualisht dhe të kuqet, për mi të batë. Pra nuk merë shumë, varsisht edhe prej energjisë elektrike, ta shi sa është e fort, normalisht. Por për 20 minuta, fix, sa i duhet qajit. Qaj, kur përvlohet, 20 minuta është taman. Kështu që fix, sa i duhet qajit, edhe kjo. Po e presim të resat piqet krelana dhe pastaj du ta shijojmë bashkë me Alidën duke bisedu edhe duke e nda pra shijen e veçantë të kësaj krelane. Krelana u pjek Alidë. Po. Të shofim se çfarë pamje ka marrë. Wow, super pamje. Me gjyrë pak. Disa të ftohet pak. Servon. Mirë, pak sa ftofët, edhe po i shohim edhe pjesë tjera atë tushi paska. Edhe presim sa të shtrojmë tavolimin, në taman ftohet kjo edhe të tulim e të shijojmë. Pra me që ullëm në tavolin me Alidën, në krelana u bogati, edhe krelana është
nuk është turte, as rovani, se vërtet duket shumë bukur. Madje është edhe shumë e bukur, shifeni, edhe një pamje super, besoj që do ta ketë edhe një shije super, kështu që shpejt me provaj, se s'po pres, ma për me reklamu, mas ne i flas. Po të shkri ka ngoj. Kështu që qash mirë, po do ka sa mujna mi qitë dhe sheqere me hangër për ambëlsir. Vërtet shumë, shumë e kandshme. Falimderoj shumë e dashur se vërtet jashtë zakonisht e kandshme që nga. Me turshi, me kos, me tarant mirat, me plët bereqet, nga prit Halidja. Më se leni pa e provu këtë recetë, do ta shruajm recetën në fund të emisionit si që kemi zakon, edhe do ta shihni se vërtet qenka shumë e kandshme, dhe mbi gjitha shumë e shpejt, kështu që përmenda disa herë që mundeni edhe një mysafir që vjen pa prit mas, edhe pse s'po kemi asi raste tash, ta bëni shpejt e shpejt këte. Halide, unë për me të falemderu që na prite gjete ku për kundër angazhimeve tua, sepse na tha që e në punë edhe normalisht sa po ta përfundojmë këtë drejt duhesh të shkosh në punë. Nga televizionit DTV këte ke këtë dhurat, kështu që uroj që ti të gatuash vetëm gjana të mira edhe ta keni shëndetin bashkë me dy vajzat e tua. Faleminderit shumë. Edhe tani dal nga dal po vim fund emisionit e tani po vazhdojmë edhe po hajm masanej, mas kamerave si zakonisht se këtë pa e përfundum nuk e lë. Por falenderoj shumë edhe një herë që gatujte për emisionin ton. Me kënaqësi. Edhe uroj që gjithmonë sofra jote të ketë kështu bereqet me bollëk. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shpresoj. Pra mi që ne këtu dal nga dal po e përmbyllim emisionin, unë uroj që ju t'jeni kënaqur me këtë zonë, me këtë emision edhe me këtë recit, edhe uroj që gjithmonë t'jeni me neve në DTV sepse po e shini që gjithë javë po kemi gjëra interesante për të ndarë, po e kemi një zonë ndryshe, një recit ndryshe, një shtëpi ndryshe dhe vazhdoni për të qëndruar me programin të unë, sepse kam javë gjëra interesante për të parë. Ne e ritakohemi sërish të shtunën e radhës, pra me kuzhina jonë. Gjithat mirat, shumë shëndet dhe shumë bereqet në shtëpitë juaja.